Ekonomia qarkulluese është një koncept i ri, i ri dhe i vjetër njëkohësisht. Në për letra, në për ligje, në për tekste, në për gjithë konventa ndërkombëtare që ne kemi ratifikuar, është një koncept që është ndarë, por nuk është publik. Nuk ka qenë pjesë e ligjërimit publik, fjala mjedis, sepse është një koncept i cili dhe ndërkombëtarisht sot klima, mjedisi, ekonomia qarkulluese janë terma relativisht të reja. Në këtë kuptim, ne sapo kemi kryer dhe ka hyrë në fuqi që nga data 1 janar e këtij viti, ristrukturimi i plotë i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit me një drejtori të dedikuar për ekonominë qarkulluese, që ka të bëjë me përdorimin e tre R-ve, ripërdorimin, riciklimin dhe reduktimin e mbetjeve. Në të gjitha aspektet. Në këtë kontekst, ajo që është interesante janë konceptet edhe të edukimit mjedisor me një sektor të dedikuar në ministri dhe kjo është arsyeja pse për vitin 2023 filloi me dy investime të fuqishme në bashkëpunim me programet IPA për të pajisur dy qarqe, të cilat nuk i kishin investimet në pikat fundore të trajtimit. Se ne flasim për pastërti, po vjen një moment dhe nuk e bëjmë pyetjen, gjithë këto mbetje ku shkojnë? Ka nevojë për një pikë fundore si në zbatim të strategjisë kombëtare të menaxhimit integruar të mbetjeve, qarku Kukës dhe qarku Gjirokastër do të pajisen fal të investimit me gjithë rrjetin e plot të pajisjeve deri në trajtimin e pikës fundore. Për qarkun e Kukësit do të ndërtohet në qark, për qarkun e Gjirokastër të 7 bashkitë mbas ndërtimit të rrugës Kardhiç-Delvin do të zhvendosin drejt landfillit të Bajkajt, që edhe ai do të ketë pjesën tjetër të investimit.